Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ndahet nga jeta komentatori sportit Vladimir Grillo. Komentatori dhe gazetari sportit Vladimir Grillo është ndarë nga jeta ditën e sotme në moshën 74 vjeçare. Mësohet se Grillo vuante nga një sëmundje rëndë, betejën me të cilën nuk e fitoi dot dhe sot i mori jetën. Lajmi është bërë i ditur nga një prej kolegëve të tij në RTS, Defri Metasani, i cili shkruan: "Shuhet ikona ekranit për sportin Vladimir Grillo, gazetari dhe komentatori me të cilin ndava 25 vite të jetës sime. Humba një mik të shtrenjt, ashtu si familja Grillo, njeriu më të dashur, vërtet dhimbje e madhe. RTS humbi simbolin sportiv dhe të mikrofonit." Sëmundja rënd e rrëzoi mjeshtrin e fjalës dhe komentin në moshën 74 vjeçare. U prejt në paqe, mungesa e tij do të na shoqërojë gjatë gjithë jetës. Kujtojmë se Grillo mbaroi Institutin Histori Filologji Dega Gjuletërsi në vitin 1969. Më 3 janar të vitit 1970 filloi punën në RTS për të qëndruar aty deri në fund të jetës. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.